Ja ku jemi rikthyer dashurmiq dhe siç e dini sa herë më shihni jashtë skenës po ndodh diçka. Keni pëlqyer pafund këtë hapësirë që ja kemi dedikuar këtë sezonit të katërt në Shikoku Shluan. Ishte ajo kamera e fshehtë që realizuam në episodin e parë dhe kemi vendosur që ta rikthejmë sërish këtë herë me Eneda Tarifën. Kemi vendosur ta çojmë tek një furrë buke që ka edhe disa ushqime të tjera. Unë çfarë do i them? E shohim. Po presim lidhjen që të vijë Eneda ndërkohë. Oho! Si jeni? Çdo kënaqje. Oho! Çdo kënaqje. Të ndihmoj. Oho! Oho! Ku gjithë të gjëra këto? Oho! Do e mbush barkun mirë sot. Do e mbush barkun sot. Si do e bëj kacek, kacek. Vendosi që të sipa goca. Wow! Goca. Vendosi që të sipa goca. E dëgjoni këtë grrrr. E dëgjoni këtë grrrr. Hami e dëgjon. E dëgjoni? Hami e dëgjoni një gërr. Eneda thua me zotë ullës. Hami e dëgjoni apo jo? E dëgjoni një gërr që vjen në veshët tuaj. Është barku im. Dëgjon. E pra. E dëgjon. Është barku im. Është barku. Është zorra. Është ajo zorra. Ti njerë nga ty hajtë veshën të barku, dëgjoje. Ti njerë nga aty dhe ajde vëre veshën të barë, ta të gjosh. Ta të gjosh që nuk gënjemi, jo për... Vëre veshën. Bë, eshte... E o, bo, bo, pas ka muri shumë. O, bo, bo, pas ka muri shumë. Dëgjo, keni buk me djath ju këtu? Ka si më bërë nëse më të ndimaj. Po, dëgjo, tani, ke buk me djath... Edhe me domate. Ja. Edhe me domate. Ja. Po qep, keni qep? Po qep, keni qep? Ta e kështu si mollë. Qep? Ta e kështu si mollë, ta marrë në dorë. Po bukë me qoko krem? Jo. Po bukë me qoko krem keni? Po më falë, qa keni ju? Tua zios keni? Më falë, po qa keni ju? Po qa shisni? Qa keni ju? Prazimet e brumit. E mirë, mirë. Jam që jam. E mirë, mirë. E di si të ngopem? Jam që jam. Do e lyhe pak gishtin këtu të embëlsira? Do e lyhe pak gishtin të kjo të embëlsira këtu se kjo më përqekash. Kështu që nëzire embëlsirën të afus gishtin nuk. Kështu që nëzire embëlsirën të afus gishtin nuk. Kështu që nëzire embëlsirën të afus gishtin nuk. Kështu që nëzire A më pak tani shumë pak, sa ta ngjyej pak. Po ku do duket ajo? Do e vësh prapë. Sa ta lëpi. Po duket ajo. Sa ta lëpi pak, vetëm ta lëpi pak. Po nuk. Unë po bëj zor, zorri gërr kës lejohet. Po mua po bëj zorët gërr, kjo thot nuk lejohet, e kupton tani? Po është gjithë. Do. Unë pra ndua vetëm të. Dua ta fus gishtin, po të gjyej gishtin tua. Dua të fus ta zhys gishtin brenda. Edhe ta lëpi. Mirë, okej. Okay. Po si su bëka është gjithë? Okej, okay, okej, okay, s'ka gjë. Mirë, okej, okay, mirë, dua. Lore, lore, farë. Atë sanduicin? Tani dua. Atë sanduicin? Bukën e njërë sanduic? Bukën e njërit sanduic? E dua me salami në sanduicit tjetër? E dua me salami në sanduicit tjetër? Do me thënë, është... Hapeni? E dua me këtë salami këtu. Hapeni këtë bukën? Edhe fut salamin? Merini salamin dhe futeni. Fut salamin të kjo buka këtu. Asë asë nuk e bëni dorë. Asë asë bëni dorë. Po që bëni ju? Po që bëni ju? Mirë, do t'ju them një kuriozitet. Pra se t'pas për në... Ani, ti mund t'a marrë shtë si që është, sepse brumi është ti njaj. Do t'ju them një... Sepse në kryshon. Mirë pra, do t'ju them një kuriozitet. Po. Që ta t'ini dhe për vete. Po. Byreku me spinaq. Byreku me spinaq. Duhet të hajtë. Duhet të hajtë. Se të rritën flokë. Se të rriten flokët, ja. Shiko sa mjenë. Ndërsa. Byrek me byreku me gjist. Ndërsa, byreku me gjist. Duhet pa tjetë të ashtë, nëse ke nevoj, të rrisër si... Seriosisht? Ndërsa, byreku me gjist, duhet pa tjetë të ashtë, në rase do që të rriten flokët. Edhe, ka përshkëve që duhet hani pak, më shumë të zakonisht. E kupto, po pse qesh mi gocë, e kam seriosisht. Po pse qesh mi gocë, unë e kam seriosisht, po nga që qesh ti, po qesh dhe unë. Kota që më bërë me nerva, bjeri ta vojlinë, se në da. Kota që së në bërë me nerva tani. Kota. Do, robi bukë me tomate nuk ka.
Do unë bëj kuriozitet, ti qesh. Unë po them kuriozitet e ku ti qesh. Qa ka përqesh? Qa ka përqesh njerë? Po më përqesh? Se më bët me nerva më bët. Cua ju mërzita me ju, Gosta. E di se shpuna, unë më mërzita me ju. Mërzita daj shumë, sa. Shë duke një gocat mira, po. Më mërzita daj shumë, sa. Do shkoj të Luanat, ma usheja jo. Do shkoj të Luanat dhe do ma usheja jo. Morët vesh? E dini pse? E dini pse? Se Luana më sodi këtu. Se Luana më sodi këtu. Jeni pjesë e shiko kush Luan. Jeni pjesë e shiko kush Luan. Dhe unë nuk jam ka që qmëndur sa tani, a dhe pak me qmëndur. Panim derit. Panim derit, gota. Po të cikletë një cikletë një cikletë. Sa rrept ishtë ajo brunja. Ta e rept ishte ajo brunja, dhe tuane. Tani do anë e gjunë, me më vërtet e ka. Sa një bëllë, të ratë duash. Vetëm tani, më normal e gjaj, tani.